sjellje të kuvendit, pra, që nuk reflekton ndaj kthimeve, argumentave nga ana e presidentit, humbi detyrën time në emër të institucionit që përfaqësoj. Unë shpresoj të ketë reflektim, pavarësisht se gjasat janë të pakta, sepse jemi edhe në prag bërje listash edhe u premtohet gjithve për të qënë në për lista duke ngritur kartonin dhe duke ulur kokën, për çështje që rëndojnë interesin publik dhe atë të qytetarëve dhe taksa paguesve tanë. Megjithatë, për gjitha çështjet vetëm për këtu dokumentacioni, siç e dini ju, është shumë i qartë, është shumë i plot, paralajmërimet janë bërë në mënyrë ligjore, në mënyrë tepër të mirë dokumentuar dhe pasi diskutim që nëse do të kishim patur vërtet një reformë drejtësi të suksesshme, kur nuk do të kishin guxuar ministrat, qeveria, po edhe vetë kuvendi të bënte këto gjëra që ka bërë dhe që ju ftoj shumë që ti lexoni, ashtu si kurse nuk do kishin guxuar të bënin dhe shumë gjëra tjera pa afera të tjera. Megjithatë, të jeni të sigurt që mas 25 prillit çdo çështje do të ndiqet me rigorozitet të plot. Çdo dëm që është bërë interesit publik, interesit të qytetarëve, çdo shkelje ligjore, çdo falsifikim që është bërë. Prandaj ftova dhe të gjithë forcat e tjera politike përveç deputetëve që shpresoj të reflektojnë, edhe ato të cilat garojnë në zgjedhjet e ardhshme, që ta lexojnë me vëmendje.